Përshëndetje, ju themi gjithë atyre që janë pranë ekraneve televizive të Dukaqinit. Unë jam Genta Sana, jeni bashkë me mua edhe sonte me emisionin Pak pa thënë natën e mirë. Edhe sonte si çdo herë tjetër, neve këtu na vijnë njerëz nga profilet më të ndryshme, të cilët tregojnë rrëfime të ndryshme nga jeta e tyre, besa edhe ne i ngasmojmë nga pak ata. Me neve sonte në pjesën e parë të emisionit Pak pa thënë natën e mirë, e kemi një personazh e cila asnjëherë nuk ndohet nga mediat. E bukur, e qetë dhe shumë energjike, me neve sonte do të jetë Margarita Rashiti. Dërgash në pjesën e dytë emisionit tonë në rubrikën Kushkë, kemi një qift shumë interesant, një qift shumë simpatik dhe nuk i shohim shpesh në media realisht, por gjatë gjithë rrugtimit të tyre kanë qenë bashkëdoherë. Me neve sonte do t'jenë Gjavet dhe Albulena Avdili. E tani është koha, taftojmë mysafirën e parë për sonte në Pak pa thënë natën e mirë, Margarita Rashiti. Mirë se na erdhe, Margarita. Mirë se ju gjeta. Si je? A je mirë? Plot energji? Po, si do mas mas iftarit. Po, e vërtet. Zotit a pranoft. Amen, isha la gjithve. Shumicën e mysafirëve po i kam agjërushëm me Ramazan, po gjithsesi po janë edhe me ma shumë energji ndoshta se ata që nuk po agjërojnë. Interesante kjo. E vërtet. Për ndryshe mirë si po ecin punë. Mirë, faleminderit. Me gjithë këtë angazhim. Po, djetemi është, kur e keni orar të plotë edhe ki qatë shumë angazhime ditore, i bjanë që ki mu lodhë ashiqare. Po, në anën tjetër, kur e bën qatë punën që të përmbush edhe që të edhen, nuk është që e ndjen qatë shumë lodhje në fund. Kështu që mirë është, sepse po mundomi me bërë një farë balance, punë, qafë, pushim. Mirë. Ma mirë pjesë direkte apo indirekte, Margarita, e medjave? Mindo si më mbra, edhe direkte edhe indirekte, kom pas fatin me i provu që të dyjat, edhe do tëtë e kom kuptu që nuk më i menajtë largë medjave në asnjë variant, do tëtë qoftë direkt apo indirekt, unë gjithë qysh do t'jem pjesë e medjave, kështu që nuk e di edhe sa gjatë do jem indirekt, apo kur do t'kthejem në direkt, po në media do jem gjithësësi. Së fundmi, je angazhume edhe në KEC, nëse nuk... KESKO. KESKO, nëse s'ka bëj. Po, a ka mundësi me na i bonit mirë, Margarita, për me ato fatura ndoshta me ullë pak, sepse po vinë gozgjat fryra... Kuve të fundit edhe po ka shumë anketa. Janë dy faktor. E para, mos me hargju shumë, normal. Për shambullu nuk hargja edhe nuk është që paguj qatë shumë. Do të të krejtë varet prej kilovatëve të shpenzun. E neve që ka me nabu që kanë që shpenzimet dhe energjit e njëta, do me thonë elektrike që i kemi shpenzu, po që faturat për na vinë. Po, sepse disi më ndryshe. Është rritë qmimi për 15.4% vitin e kalumë, shto faktin edhe blok tarifën, mande edhe mos subvencionimin nga ana qeverisë, kështu që janë 2-3 faktor cilët kanë me e ba të vetëm, po normalisht edhe i kuptoj edhe krejt konsumator, sepse vitin e kalum kam pas edhe qmime mat lira dhe subvencion të qeverisë edhe nuk kanë mujtë me evrit qatë shumë në ndërko, po flasin për dhjetorin e vitit 2023 ka pas as subvencion, po në anën tjetër jënë rritë qmimet për 15.4% nga ana regulatorit, sepse ne nuk kemi autoritet që vendosim qmime, veç i zbatojmë ato, kështu që kanë mujtë me pa edhe me evrejt në shta pak ma shumë. Apo na tregojnë qyshme me kursy si pas të energjin? Do shta janë disa shprehit të vogla, po që më me dikushën. Elektrik ose makinën e lëarjes. Jo, është mirë me i përdorë, për shambull, kur është periuda me të lirën që i thojmë na. Natën, po i bjekje. Po, natën. Po edhe në anën tjetër, më i me thanë që faturën mas shumë të e frynë, ta thejmë i ashtu ngroja me energji elektrike. Dhe tëtë unë vetë e kom provu edhe në shpenë, në moment që kom fillu me ngro me energji elektrike, kom pagu 200 euro në muaj e njanar, në ndërko kur kom vendos me ngro me dru, dhe tëtë ose me një form tjetër alternative, më karë dhe 60 euro. Dhe tëtë krejtë varët prej mënyrës e ti që shfrytëzën energjin elektrike dhe sa e kursen. Kështu që gjithsesi, se cili dhët me pagu në fund për shpenzime që i bënë. Ti kthejme pak medjes, e ceke maherët që nuk mund është me nda asese, po sa është e vështirë me umarë me media, e sidomos në Kosovë?
Unë vi prej një familje që ose ka pas zëdhënës, ose gazetar. Do të të doja jam ganimet Klaiqi, që ndoshta shumica munden me njoft, ka qenë gazetari, ka mëtrëm, edhe ndoshta të e pa mënyrën se qysh aj pënane, ka raportu, e ndoshta prej sfidave ma ndryshme, më ka ba me urrit edhe mu me qatë frym, edhe gjithë qysh e kom dasht gazetarin shumë, edhe i di që kur ndonëse ju më kam pak ma ere në mosh, me dajën kurull që mi bëj shumë laf për media, e qysh, e qka bën, e qka zbën, edhe ku më pa që është të më interesu te për shumë, adhe i kom fillu me punu me një radio lokale për 5 vjetë, kështu që po mdo këtë ajo dashuria ka fillu qysh në shkollë fillore, po kështu gradualisht ka pak, edhe ja ku jemi sët. Po, a e mban me ndo një këshill ndoshta prej dajës, që ta ka dhonë përshka këtë kur jemi të gazetaria realisht edhe që sot asaj dite ty të hynë në pun kjo gjë? Po, janë dy sene ndoshta që nuk ja arroj kur nëse më lejot me i thanë të dyjat është që atër ku vishë kur pa ta fillu me punu gazetare më pa thanë që gazetari është si sfungjeri, do me thanë ditën është imbushën që ashtu plot, po natën kur e shtrydh nuk mbet kur gjën të, doj keme më tregu që është profesion shumë i lëtshëm, ta shterë krejt energjin, po në anën tjetër ti të nesër mën prapë kime u zhu prej gjumit, me i mbledh forcat energjin edhe kime dalë në të rendë, se ndoshta veç ata që e studiojnë ose punojnë gazetarin e dinë sa i fështire dhe sa shumë energji duhet me pas për me i kry që atë punë mirë dhe drejtë. E në anën tjetër, do të të kjo ma shumë në gazetarin hullumtu se pjesa tjetër ka qenë kur nëse bjenë do njëherë me punu në gazetari hullumtu se edhe me zbulu diçka, kër njëtë mos ushet asë për pare, asë për kur gjë, sepse arsyja pse ti ke shku në gazetari është me raportu drejt edhe sakt, si për të mirat edhe si për të këqijat. Kështu që këto dyja gjithmonë më kam bet në kokë, të themi edhe nuk e di pse nuk ja arroj kur, do me thonë asë një variant, këtë dhja nuk mund dhe me i haru. Do me thonë që të hymë punë gjdo dit, për atë arsye dhe pyta po, cila është ajo këshill. Po, a e ke mendu ndoshta ndo njëherë me lon si profesion edhe me hek dorë prej profesionit gazetarisë? Thuma një gazetar që se ka menu një herë që të pak të një herë në krejtë jetën e vetë, këto ndoshta janë ato momentet kër lodhesh. E ti sa herë ke mendu këtë pjesë të largimit? E ka mendu, nuk e di sa, po e ka mendu. Të më thonë pas kanë qenë shumë herë, jo vetëm një herë. Po, ka mendu, ndoshta u kanë ajo pjesa kër ti je lodhë qatë shumë edhe thjeshtu pse bre, pse one, pse bre Margaritë. Shkat të një profesion tjetër, më nëshme bëa dhe ato, po prapë, ta shtëm që ku me ditë se cilin profesion me pas, nuk di, a kisha ditë me e dosht, po edhe me e bëa që ka që mirë, sa e bëj që të punën për cilën tash jëm. Kështu që nuk besoj që i kisha ndru, viç ato janë këto lafet e në nervozë e si për. Po, realisht si famër po besoj që edhe ti si shumica e të tjerave që mirën me këtë profesion, ose jemi në këtë profesion, je përballë me paragjykime të llojeve të ndryshme. Cilat kanë qenë ndoshta paragjykime që je përballë çdo ditë me to? Paragjykime, ta them të drejtë, nuk është që kam pas. Ndoshta prej rrethit të paktën ku unë kam qëndru, nuk është që kom pas, po në anën tjetër, ndoshta si gazetare ke mujtë me u pa pak ndryshe nëse ke pas me intervistu në ai burë, ose i ke zbulu një diçka jo të mirë, ose ke raportu për një dhunë, vjedhje, qka pëdi, gjithë qysh ta kanë gjetë emrin, kush ka qenë gazetarja që ka publiku, ka pas kërcënime, shantaje, po mënoj që këto asë... Kërimet e kërcënimet, a ke pas kërcënimet direkte? Po, po kam pas edhe kërcënimet direkte, po që në anën tjetër, kur e mendon, ti si të bua kur gjo keqë, ti eshtë jetu raportu për diçka që dikush e ka ba një të keqe, edhe në fond, mënët mos me të pëlqyë raportimi, sepse po bat fjallë për ty, po prapë se prapë nuk menoj që dikush duhet me të kërcenu, pëse nuk pëtë pëlqajnë një lajmë të cilin e kesh ka këtu ti për të keqë. Kështu që mendoj që gjithmonë ka me pas njerës të tilë.
në këso lloj rastesh, do të thonë kur kemi të bëjmë me kërcënime direkte, sa i përket diçkave që e shohin që neve raportojmë realisht në media dhe në publik, cili ka qenë reagimi yt, a ka qenë më njëherë telefonata në polici apo që dorën zavër gabimit të cilin unë e kum bën atë kohë është që viçë kum te i kalu, nuk është se kum marr seriozisht. Po tash tu i po sa shumë janë tu avancu, do me thonë tu kalu prej shantazha dhe kërcenime për mes rjetëve sociale, po shojmë plot raste që ka kërcenime ose sulm fizik. Kështu që i qmoj shumë krejt ata gazetar që paraqesin me njëherë gjarje në polici edhe trajtohet mandej për organet gjegjese. Kështu që unë për veti nuk e kam ba, ndoshta pse maherët nuk e friksu, ndoshta atë shumë ose se ke marrë jo, nuk e ku marrë shumë seriozisht, jo, heq, absolut. Se thjesht, edhe unë mundohisha me i kuptu, të isha, okej, për momentin është të undi sulmum, është të undi keq, po i përmendet emri për një gabim, qka do qoftë, po nuk është që e ku marrë shumë afër zemrës, po tash, ditë sotit, ndoshta edhe i kuptaj, edhe bajnë shumë mirë që i raportojnë gjitha rastet në polici. Mirë, po, a mundesh me nënda, ose a ka pas Margarita Nini ndo një rast kur ke qenë në siklet që t'ka ndodhë në lidhe me punën? Rasti siklet shumë, du me thonë që i pa përbalu shumë. Apo flasim në të qeshura, apo flasim kër jenë dje keqë? Po, se i kumë përjetu të dje. Të dyat, okej, me qeshura po e lojmë mas qësoj përgjigje. Fillim e shë du me thonë kër jenë dje keqë. Kur jëmë dje keqë është kur dikush ka kërku ndim prej me edhe i kumë po ndështë anë qëfar kushtet fështira edhe të të mërshme ka njëtu një familje, në ndërko që kur ti raportën ndështë ma shumë për politikë, në aspektin social, në kulturë edhe thjesht dhja një rasti tilë që ti isha që nuk kanë ku me flejtë, s'kanë qka me hangër, dhe të unë e kom kajtë, kër e kom pa ku jetojnë, edhe s'kom hujtë me flejtë rahatë ma dhe gjithë kom thonë zëtë falem kur anë kona, se për i me njëri nuk e din me kanë falenderu së sa dohet, diri në momentin kër shë dikën që është ma keqë se nana shta. Kështu që kjo më ka shërbi pak për të mirë, me rrujtë qatë modestin, me punu te për shumë për vetën, se më fundit se cili qka do që bënë e bënë për vetën, po në anën tjetër, kër e këm pa që ata fëmijët e vegjël, sinqeresht më kanë dhimë te për shumë, edhe thjesht nuk kom mujtë me kuptu se ka njëherë sa jo falëndëru si jemi, edhe sa pak e falëndërojmë Zotin për të mirat që i kemi. Te ke fundit, me këto që i kemi, jemi të shëndosh, lumëtur, kemi kolmi kry, kemi me hangër, kemi me pije, kemi nëzet, edhe nuk besoj që dikush dohet me lypë ma shumë se sa që ka. Një gjë që si pasije është esenciale? Dashnia. Menoj që kur ki dashni qovë prej familjes, rrethet, shoqnis, familjarve, i ki gjitha. Momentin që spate dashni edhe afirmitet për njerëzve tu ma dashon, nuk menoj që dëvinë gjoha spari as kur gjofi. Po në anën tjetër, s'diskutohet që shëndeti është numër një, po flasim gjithmonë kur e kemi shëndetin, qka është tjetra pasusja, kështu që për mu është dashuria. Margarita, e kam një letër që tu me disa fjallë dhe po kërkojnë nga ti që me këto fjallë me kriju një gjarë imaginare. Oha! Ose në qëtë të momentit. Po, fillimisht, ledzoj, të dim se për qëfar fjallë bëhet fjallë. Aji, qëta humbje, eron. Mund është edhe gjatë rrugës me hek diçka nëse vesh nuk të përshtatët në tekst. Oke, a duna me shku rrët? Jo si pas rrëtës, jo do mos do të mështë. A mi përmenë cilat janë fjallë? Po, fillimisht. Fjallë cilat i pas kam përzgjedhë për mu, janë vetur, natë, ëndër, takim, humbje, shoqëri, pije, telefon, dështim, zamër, këpucë. Mirë dhe, humbjën mund është me lidhë dhe me telefonit, që më ka hupë telefonit. E vërtet, edhe më do dhe shpesh, kështu që nuk është diçka e re për mund. O, zëtë. Okej,
ishte natë dhe u nisa me vetur për një takem, me shoqëri, me shumë zemër edhe pije. Tunis, unë e poshtë që është, më ka hup telefoni edhe këpucët i kisha harru në vetur. Pas pak kohësh, e kuptova që kretë kjo kishte qenë një ëndër. Edhe mandej e gjithë neja për mu ishte një dështim. Me ta pa dalër. E mirë, e mirë kjo. Cili është pengujët nështë më i madhë njëtë? Ta them të drejtën, nuk kam pengje. Nuk e mbaj vetën peng të asgjeje dhe të askujt, kështu që jam shumë e lumtur për këta që jam, ndoshta nuk jam verzioni ma i mirë i njerëzve, qësh njerëzit presin me të pa ty, qësh doj me të pa, po konsideroj që jam verzioni ma i mirë i vetës tam. Me qëtë sinceritet që unë e kam, nuk është që kisha dasht me ndryshu diçka prej vetës, kështu që nëse kisha thonë s'kisha dasht me ndryshu kur gjo, pi bjen që je shumë, nuk po je mjaftu shumë modeste, po pi bjen që dhe me këti je perfekt, jo, këto as njëri nuk është perfekt, po konsideroj që me qëto të mirë adhe të këqia që i kam, nuk isha dasht as me ndryshu kur gjo, po në anën tjetër as nuk më kam bet peng kur gjo njetë, sepse qka do që kom dasht me ba, e kom ba, do tëtë puna në cilën jam tash është 14 me radhë, kështu që kom punu shumë herët, jo marrë me shumë aktivitete, kom provu shumë profesione, jo marrë me shumë organizatat huja, kom ba shumë punë vullnetare, do tëtë i kom sheju se cilin proces, do tëtë se cilit profesion që kam punu dhe ri që tashtë, edhe me plot gojë mund të them që nuk më kam e të pengë kur gjë, po nanën tjetër edhe jam shumë rahat me këta ku jam sëtë. Po diçka ndoshta që pendohet Margarita, sepse e ceke që e ke pas një lana manit profesioneve ose të organizatave ndryshme që ke punu edhe ke ndru puna, kështu që po besoj që mundet me qenë edhe diçka me pishman lidi këtu. Pishman, as pishman nuk jam, se diqysh jam qasti tipi që kur du me ba diqka e bëj, dhe nëse du me provu diqka të reje, provoj pishman si bi në aspekt profesional as njëherë, po pishman më i mirë është ndështa që s'kom kalu ma shumë, shumë a shumë ko me njerët që si kom ofër më. Mirë. Zhgënimi ma i madhë që ke përjetuar njëtë? Po besoj që gjithë se cili prej neve ka me pas zhgënjime në jetë, unë e këmë përjetu nga shoqëria. Fatkeqësisht. A vazhdo ndoshta kontakti me ata që t'kanë zhgënju, apo kam betë aty edhe u shu gjithë? Po, jo, unë jam person shumë që fali, do thëtë nuk e kam problem, po që ajo që ma ke thyjtë qëtu ndoshta ose më ke zhgënji ose më ke boj me undi jo mirë, kam e mbetë qëtu prapë një farë pjesës e qati zhgënjimit, po jo, njëm parimisht jam person që fali shumë edhe mundona me i mirë kuptu njerëzit, po pavarësisht që ti i mirë kuptan edhe fali gjithse si, kime ndje një mërzitje, një lëndim të vogël këtu. Se gjithse si nuk mund të harrosh diçka atë shpejt, ose gjithmonë e kime na i folder aty dikon. Po, që të ruhet edhe të bëhet reminder herë pas herë. Herë pas herë. Qëka të pengon realisht, Margarit, në shoqërinë kosovare, mësë shumë të? Qa më pengon në shoqërinë kosovare është që kemi pak qaf me i këshyrë punë të huja, si shumë me komentu në përjetën sociale, me lujtë patriotin, mojtëm, kus mojtëm, me fy, kjo nuk më pëlqenë asë pak. Mënej që gjithë se cilit duhet me pa jetën e vetë, mos me ofendu kërkën, a bënë mos me ofendu kërkën, seriosisht, se di që shumë jënë normalizu ku do që ti hinë rjetën sociale dhe shani postim, këdo qoftë, nuk është fare me rëndësi a i takon televizionit, a i takon politikës, a i takon arsimit, ekonomisë. Hitës është me rëndësi, në moment që nuk po përshtatemi
me chat person ose me ato që ka po thot, direkt po kalojmë në fyrje dhe ofendime. Kështu që ndoshta me këtos nuk po munde me u pajtu kërqysh, thjesht kur nalë i shoqë ato komente, thom, ka dalni, more, ka dalni, që është gjithë kjo negativitet, negativitet, bash, adina ashtu, api au paguin faturat, jo, lani, more, njerësit, tjetojnë që shdojnë, se të ke fundi gjithë se cili e ka për veti. Shu që, po, shumë e vërtet. Me mujtë mi ba mirë, dikoj na bëni, po të pak të në keqë më si ba, nëse po. Mirë së më nëshë. Okej, okay, edhe një pytje të fundit, pare apo famë? Me thonë pare shumë materialiste, me thonë famë nuk është që më pëlqen qaqë, atë e lojmë një mes. Pak pare, pak famë. Pak famë. Mas mirë ti. Margarita, dëshiroj shumë suksese. Faleminderit. Për krejt ato projekte që i kinë mendje edhe që do t'i realizosh. Kështu që shumë suksese në të ardhmen. Faleminderit ty, faleminderit për mundësinë. Sinqerisht u kënaqa shumë ke prej atyre intervistave pak më ndryshe se sa që jë mësu me i ba dhe me fol viç për probleme. Kështu pak që, ma relaxume. Po, se po është në fillim që fillova ashtu me njëherë me ato problemet jo, po, e kemi këto jo, po u desh me ndërprejtë. Dë në rutinë se ti viç i ki që to, edhe i ki tak, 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 do me thonë, rjedimisht aktivizohet truri i punës këto. Po, sinqerisht u kënaqa shumë. Një faleminderit shumë edhe njëherë dhe u pafshim për të mira. Faleminderit. Shumë suksese. Faleminderit shumë. Atëherë shikues të nderuar, kaq që sa i përket pjesës së parë, është koha për pak publicitet edhe rikthehemi më njëherë me pjesën e dytë, më saktësisht me rubrikën Kushka. Jemi rikthyer pas këtij bloku publicitar, tani më jemi me pjesën e dytë të emisionit ton, është rubrika Kushka. Para se ta ftoj çiftin këtu në studio, ju ftoj ta ndiqni një material që kemi përgatitur për ta dhe rikthehemi me çiftin këtu në studio në pak pas, natën e mirë. Një dyshe shumë simpatike. Kanë vite së bashku. Shiojnë çdo moment të jetës bashk. Prindër të mrekullueshëm. Kanë një dashuri të madhe për njëri tjetrin. Jeta e tyre karakterizohet me hare dhe të qeshura. Të ftuar sonte në Kushkë, Xhavet dhe Albulena Avdyli. E tani është koha që t'i ftojmë këtu në studio Xhavet edhe Albulena Avdyli. Mirë se na erdhët. Mirë se gjata. Albulena si e? Mirë faleminderit. Shumë bukur po dukesh. Xhavet si e? A je mirë? Mirë faleminderit. Mirë se erdhët, rasoni. Si jeni, si keni qenë? Jeni ardhë me një energji shumë të madhe, se ju takova edhe para se me hi këtu në studio. Kështu që po besoj që gjithçka u të shku okej edhe mirë. Përveç debateve për fëmi që po zhvillohen kohët e fundit, a? Po cili po i krijon ato debate ma shumë, Albulena apo Xhaveti? Fëmia. A? Fëmia pi krijoj. A fëmia, do më thonë. E tona për nashti në edhe në edhe juve. Mirë. Që është e disa të rritën. Halo të vogël, ne e tani s'po kuptojmë, po mirë, mirë, nuk është kaqë, mirë. A të kthejmë i pak në kohë edhe me nga të regu se si jeni njoftë fillemesht? Po. Albulen, po nisim me ty, me që jam edhe feministe, kështu që e Xhavetin po e lojmë për ma vonë. Unë vllavën e Xhavetit kom pasur që në rotë, edhe si shok të mirë, edhe që shtë me të jam taku, kjo më ka po, ja ka kërkur numrin, që shtë këna vazhdu të ne. Do me thonë hapin e pare pas ka marë Xhavetin këtë rast. Po. Xhaveta e pati fshirë me bindë Albulenën, për me qenë lidhe me ty? Jo, për shkak se edhe kjo më ka njoft mua dhe unë veç ja kom bë ofertën. Po? Unë merë o le. Edhe... Do me thonë pa këm gullësi kështu, nuk pas jo, ke pas ofertën dorë edhe... Realisht që kjo jam, nëse ta mërmenja në regullë, së ta mërmenja apet në regullë, edhe së shë problem.
Edhe do me thonë, pa një pa dy, e nuk e ke mendu edhe e ke zhjetë. Kon qashtë, kon kismet edhe qashtë. Si ka qenë takimi i parë, po më interesan? Shumë interesan. A, po na e pak detaje? Detajt vogël pe jap, se mja njësë ashto fillit më hizbën. Edhe fillit me hizë, ka lidhje se... Realisht, unë studijën e kom... Me kam prej 2000-ës edhe në atë kohë, kur pak para se mu taku me to, kam kontaktu me vlaun tem, edhe më ka tregu që ka ditë lindjen në Esërmën. Se une i dhash pak shej ashtu, që për kam qef me kontaktu, tha po, mere numërin, tha në Esër thire, tha dhe uroja ditë lindjen. Po. Edhe ja urova ditë lindjen, thash, po nëse ka mundësi me u taku të studio. Se e kom një dhurat për të janë. Jo, veç kam diçka me bisedu, kur gjo me shumë. Edhe ka ardhë në studio, edhe në momentin që ka ardhë, onë dhe vetëmi në sen që i kom thonë, asë një dhurat se kam, dhe vetëmi në dhurat që mëj me të bo, është dashnija. Me të donë dashnin, që donë merë, zdonë leje, onë nuk di ma shumë shka t'japë. Dhurat shumë të mirë, gojëzat mirë pas ka bojnë. Shumë interesant. Nuk të premtoj që të martoj, as që të fejoj, as kur gjo, ndashni ndodhë gjithë shka. Kështu që ka ndodhë, realisht ka ndodhë ma e mirë atë na, normal, me mirë kuptim, edhe na prej ati momenti e kemi kalu mënyrën ma të mirë të mundshme. Edhe tashtë në kakë zuzoti edhe me fëmi normal, kemi një qike dy djem, dhe jemi të tojë të kjumëtë. Qësa vite jeni bashkë, Albulena? Qësa vite shumë. A të martum që 12 është të bojmë. 12 vjetë i bojmë. 12, e kështu edhe plus... Pak ma shumë. Pak ma shumë, a? Pak ma shumë. Shumë, po mirë, s'na ka rokeq, për besoj që mirë dhe i tashtë. One, ja kësha dëshëru, ju gjithë do kuj, po fëmive të me njëtë ndashni me bo. Ose njëtë ashtu... Fat, ishola. Ishola e kanë fatin e njëtë edhe fëmija mis. Isha konë i lumëtur. Me vendos vetë edhe me vepru vetë, edhe kjo për vetë vetën, edhe unë për vetë vetën, edhe në karo ma mirë. S'kena leju në ndërmjetësus me pas, se ndërmjetësusi... Kërkus mundët mi thonë fjallët që i thamunë, mi a thonë kësajnë, ose e kundrëta. Në vërtetë. Mirë, po këtë rësëm, po cili jene në lidhë ma gjelëza, është Gjavite, është Albulena? Jo, valonë... Unë, ke puna gjelëzis, së di. Ta shë paka heq. Paka heq. Jo, edhe kjo kishë gjelëzu nëse ja këshadon rastin unë me gjelëzu. Edhe e kondër ta. Nëse ja e për rastin me gjelëzu një femrës, se një djallit, normal që ka me gjelëzu. Se ka qika ose djemë që qëtin me zërë me gjelëzuva, këpëtën. Po mirë, po edhe ku duket bukur, do me thonë partneri ose partnerja, edhe shkon me një vend ku ka, do me thonë, publik ose ka njerës, automatikisht shkojnë sytë tek ajo, edhe ajo është një lojt gjelozije, se jo me do e mos duesh me pru këtunën për me... Jo, këta se kemi pas këtë bërë. Ajo. Jo, se përderi se e ka di që unë kënaj edhe bile... Shumë herë kam përqafu nërsi meje, jam që i kom përshëndet, bilëm këqëshin atë shpëragoj, po jo, se jam pajtua, përde e di që e ka profesionës. Jo, mërën, po, shumicën prej femrave që i kam në përspota, kjo mi ka përzgjën. Me gjejtë cila më edhe shumë normale, po, se na i kemi, une e shasi biznis familjarë, si... Po, do me thonë, nuk pas ka si rastë që hynë edhe në rjetët socialit të Gjaviti edhe hekë ndo një femën atë këtu, du më tonë, na i follow ose një cka. Vetë Albulena po i përzgjith ka femën atë bukra, du më thonë. Po, si ta shënjohë. Unë jam jam po shumë në ciklet, kanë me gjithë edhe ma propozoj dikanë edhe normal që e shtina më sëpatë edhe dullë shumë. A ma soj një ardhë ke keqë prej me, se e nuk kom një ofë këtë fartë, edhe kër dalë kënë foto, hecë me që t'ja dorëm pak dhërë ma së delë. A po, a thësh pëmër, të pëmë vjakeq, për thësh ju s'ko kërë, si ke punë, se ju t'ja si këtina. A thësh mirë, da se gjëlezojnë, të ashtë janë, e di që e ka punë, se kam problem. A ma e dhëja vite pas ka t'letë në këtë rasë, sëpse ju gjithë me shkujtë kanë, do shta partnere të tila që janë shumë demokrate në këtë aspekt. Ja, une kam t'letë se
thashtu në përderisa si apë rast me dyshu, edhe normal, përderisa e di vetin, të na se kam problem. A kur ta di vetin që ka pak, valoj, du të më rujt. Atere, ju me gjelëzu, po, shkatron gjithë shka. Po. E une kam qef me rujt lidjen edhe martesën edhe familjen. Pikës pare unë e shosi familje. Po cili është nështë ashtë qelsi i mardhënjës tuaj për gjatë 12 viteve që jeni bashkë? Mirë kuptimi, dashnia. Që kja është në bëgjethësa? Përmenimi të janë qërtu. Këna rëshu, se qeli ka pak. Po. A, s'ki e të. Shdru, të vëzdeshme. Ja ku mësu në përshamë diqka që ka se ka marak, diqka gja viti. Edhe pëse s'ka ndonë në isan, po... E cili jeni ma kokë fort, po më interesën për juve. Gjaviti është ma kokë fort. Në është ta nërvëzona ma kësej, në fulli, ke ju s'fulli ma. Se di që farë aspekti, po. Sa ku keni qëndru në është ta pa fulli me njën i tjetrin? Ndo një debat që keni pas, ndo një... Të nota. Të nota dhe... Do më dhe vetëm një natë. Edhe ka kalu pasaj. Ani po më interesën, Albulena që ka qëtësu Gjavitin? A me kam të vajim. Po më interesojnë metodat cilë ati i ke përdorë për me qëtësu Gjavitin. Ja, ja, veqë e marrë me të mirë. Ja, këthe i bukën kështë pak ma jesh. E regulon të më të në tavolinën e bukës. Po, tavolinën e bukër, po. Edhe, që shto se, ja, ja, jo s'kam dishka kështë, po. E shë, e beden që unë bo shumë nërvazë dishka. A me për një kafe, ja, bej. Hajtë bre qëtë ma. E nërvazë, nuk është që bona me ta, shamën, po. Me diçka tjetër edhe në qatë moment s'kam qef asë më më folë, realisht. Kërkush hiqë, s'kam qef asë më më folë hiqë. Se të na e marrë për keqë, këpër në qysh, po, ja, ma din hujë në këtë aspekt. Mirë, do me thonë, kjo puna e juj nuk ka paraqit asë njëherë problem në lidhje, do me thonë, se të dy e keni di që është taj profesion edhe... Ja, më shvërtë. Pa, kjo puna muzikës shamu ti pëmerë me pranën me marrë një këngëtarë, edhe përbën është gjelëzë, ose edhe këndërta, me pranën me marrë një këngëtare, edhe më bën gjelëzë, absolut është e parë syshme. Do më thonë, unë veç jam të këqyrë me shkatru të nga partnerin, se jo që përbëj di shkatë mirë. Fix. Momenti më që sharak që keni pasë, ndështëta të dy si qiftë, sëpse po besoj që kush ju nje, dhe din që keni pasë momente që sharake. Por se tu i që kesh të rëtsu. Momentet ma që shërake, tashtë për tashtë, fëmija e bojnë... Përne i bojnë se në... Atë shohën që e bojnë shpe, ashtë e pa përshkrushme. Unë mënaj që tashtë tim para se me i posë fëminë, kanë qenë momente që i kom haru për besë, po tashtë fëminë ka t'i shohëmi që shveprojnë, shamë dhe kena djollën e vogëlë, ajë më nxes, më që me njëni muzikë, në ashtin tonëve në valë, që nuk të janë, që më qërë. Po. Do të njarru këtë halët. Kur jemi të këfmitë, i përmend e fmitë, të ndalimi pak edhe të raporti që i ki me vajzët, sepse me vajzën, sepse tha që jemi ma i lidhën me vajzën, dërsa Albulena me djallin. Apo jo? Me djemët. Me djemët. Me djemët, po. Gjëtë folkë. Jo, është, të qysh, vojza u rritë, i ka bëhë tash 10 vjetë, edhe tani, a ki po si fëmija i madhë, gjatë lëshe rrugu se kjo ma i vëgële, e bëdin, e tash të nash të adho halit pak djolli, se i ka 7 vjetë i madhe, o halit edhe ka po që si mbrujtë, ja ta, edhe non stop. Lorin, një detaj, kështë, ma thëmi këpucat, thash, mama, mëse zë bankë shto, pa haqët që s'po me më gërmu të tojë, ndi qka. Edhe këtë kërë e posën e nuk i bërti, dhe ama këtë kërë e posën, qka i të bote a busin pëllun, ik vetë këmi modhë për i sotit. E tani e vrej që, edhe nërmar, njo, i kena e vrej që pak ma shumë anë, po s'ka problem të është. Edhe djemët nuk është që ilonës, po unë kam qef realisht, kur krejt më thojza, kritikojnë pjesën e gjinisë femërore, une jam kundër asoj përse qika shamëll në ngonë shumë edhe në këqyrë shumë, në respektojnë shumë edhe djemët po janë të vogël,
po, valoj, po të më drejten, e djoli madhë, si ti hen lojës, ty bes të këqyrë hecë. Nuk e interesant. Shka du shtoj, nuk të këqyrë. Botën e vetë dhe aqë. Po, po. E, janë, bota e femrës është pak më ndryshe. Bile unë, ko gjo më jetë hatër me më thonë, shiki djem të tana qikën, adin, se e qika është e madhë, ja kam që më thonë, qërë qika edhe djem. Edhe pasaj djem, po. Po, normal, së në ndryshojmë këto sema. Jo, e përtit. A po të ndimon Albulena Gjavitin punë të shpis, ta heq? Ja, fare. Shëllot, jo, bile nona Gjavitit, koros që më thëtë, lëmja ti për Gjavitin, se më kanë dimu shumë, se këta s'kanë më tërheq. Edhe thëtë, më kanë dimu më shka, kam posë nevojë Gjavitit, dhe këmë dollë në qytetë, një diçka që këmë vesh pajve Gjavitin, së këmë dollë. Po. A mo të onën është ta edhe këmë najtë vetë, apë dhe i këmë posë punë, si këmë lanë. Ka kele tu jetën edhe, tjeshtë, unë i bëjtë gjitha, nuk o nevojë. Edhe thashtë ju, valash. Në herë në i kafe se të bëhe i gare, hajtë breqet marë një, nashtë ta ka ndodhë një herë a dy se jo. Ja, ma, ta shpesi jo bo qika jo, ta thamë shumë sinqer. Mirë, po, e pëse që vetë nënës i pas këndim, mu, kurse grus jo, ta është qysh. Da është jo formële, se në nashtë ka pas qika. A qysh puna, nuk është që kom bo namin edhe aty, po, o konë momenti edhe për te gruja, kur të është një moment që e shë që është ciklet madhë, pse jo, a këpëton, a më nuk thamë që si një maja, po, me injëruat farë pjesë. Ja, të është ja ka njës, ka pak horqen për blenë. Se ma herët, e këna posë vishë një kafeteri, e të është e këna dhe hotelin, e tani aty s'kish, kam ja mojtë, mi blejtë dë sene, ka njës të mësu, aty të blejtë për hotel, të është e ka shpia, ka pak horqen për hikë. Se jo, asë buk nuk blejtë ke ma herët, të është i poja ka njës, ka pak. Oke, mirë, me kontributu, më thonë. Pa, pa. Në punët e shtëpisë ose diçka e tillë, e kemi qëtash disa pyetje pak ma pikante, nështë jo shumë të shtira ose diçka e tillë, po pyetjet parashtrohen për Gjavitin, do me thonë Gjavitit ja bëj pyetjet, për që janë në lidhje me Albulenën, edhe anasjeltas Albulenës për Gjavitin. Po filloj me ty Gjavit, sepse pas çdo përgjigje të sakt, jipet një puthje apo edhe një përqafim, ndërsa, po, qëtu, nëse veç e pranoni ose nëse edhe jo, atër është vendim totalisht i juje, askush nuk ju bën presion, kështu që me vetë dëshirë, që s'ka me vetë dëshirë. Qëka e rritën mas shumë të Albulenën? Qëka e i rritën? Nuk di. Kretë. Do në diçka që e bënë shumë nervozës, dhe diçka që... Qëka të më thë Gjaviti, mu së sanë së më bënë nervozës. Përse, për këtë onës të më, jo. Po kështu më përgjësi, për Albulenën e kemi fjallën. Për karakterin e saj. Nuk di. Vetë më nervozë që e kom pasë të fundi herë, e kom pasë, kur fëmijët si kanë vëndë të tyrat. Mirë. Sa park puca ka Albulenë? Plat. Dush me dit? Plat. Për dy thosë, di që janë me një dhomë që i kemi të studiate, edhe pjesa tjetër edhe një dy garant janë të shpia, kështu që plat. Me shumiz, do me thonë, si në gjitha përme. Studias vetë. Mirë, vesi ma i keq i partnerës, i Albulenës? Vesi ma i keq. Që unë sënë e boja? Aha. Valoj, bashkë kësha posë që këtë me di. Po, Albulina, po që ishë? Peden? E haudi qëka që së... Qëka me... Qëka haudi qëka që ata që e ki të osëm të vasë? Më sëmë thuj. Po të është të qaja është? Banë dhe aja? Së me di, përshka i të thonë për... Kip. Ju isha ma. Dhe si keq edhe aja, po ka një... Ja, ja, bësë është aja. I pëlqen qepa, edhe është shumë shëndeshme, pëse jo. Jo, unë ja kom njësë me hangër edhe onë. A po? Jo, bësë shumë. Se pas ka bindë, do me thonë. Ja, shumë herë, janë njësë të hangër fara dhe filmat i ka marak shumë. Edhe unë habit në iPad edhe më thëtë, po më duke që jam të të pengu, ose që të më pengu. Ta ke vë kështja një shmos nëllë. Po, se është një gjenë që ma di... Si do mos, ku ta këqysh një diçka me vëmendje shumë, harën a i të hongë fora, qka? E vërtet. Ja, s'kisha thonë. Mirë, vendi i ëndrave,
i partnerës, do më thunë i Albulenës, vend i ëndrave, një vend që i pëlqen, ose dëshiron me shku atje, ose edhe ka qenë, po që i pëlqen. Po. Nuk është kështë shumë e ëndrave, po i kësha jam kornë edhe. Po, Zvicrën ko qef me nështë. Kësha jetu apet atë. Kështë jetu në Zvicrën. Se kom poshë këtë menë, ama së di këtë fundit, më ka fiksu që është. Halo, s'ka shku me po, halo, se që shë, se ja. Ta është këta po thëj mas lufte, nuk është më që shukon, nuk e di, ama këm jetu atë me përrend, me vlaznin, është e kam atë në gjithësin se prindi nuk e kam ma, edhe menoj që ma jap një farë vullneti nëse kësha shku apet. Menoj se nuk, veç menoj është. Ashtë se këna me shku edhe që që mirë, që ka porosit Albulena në takimin e por, e mon men? Qka ka porosit? Pia? Kështu? Pia, ushqem, spedita është ambëlsir. Kafe. Kafe, është e vërtit? Veç kafe. Veç kafe, mirë. Që ata e kom ma marak? Gjeja e por që e bon partnerja Albulena në këtë ras në mëngjes, kur qohët? E pus djolin të ashtë. Vullë. Gjanin. Po, e... Dolem e pinë ka një kafe, tani bashkëtina. Normal që dolem bashkë e pinë kafen, edhe vazhdojmë më marrë me pjesën e fëmive, përgaditjet për shkolla, sana. Mirë. Për zakonisht e pinë kafen bashkë. A përshë që s'kanë shumë pytjet e fështira? Po në shpe, o... Në njënën për restorantave të ofër që ke. Po. Albulena, nëso këngë ka Gjaviti? A, shumë, bëllë. Shumë nuk jam dikë shtë. Ja, më i me gabën shumë. Si jam të ditë, unë jam të e me në po. Ja, shumë. Për dina Gjaviti, për vetë i të me ditë. Ja, së shkona shumë, mirë. Ti pari ytë që nuk i pëlqen atë shumë Gjavitit. Një diqka e jutja që nuk i pëlqen atë shumë Gjavitit. Kisha të cikë, po spedia është... Unë jam shumë komunikoj me njerës dhe jam shumë me haptë. Po, ma temperamente, do më dhe. Po, dhe kërë ka orë një nusë me burën e vetë lokal të amin, unë e qaqë të i pritë mirë dhe ati këmë thonë, hajde zamur, ole që ta. Edhe këllin nuk bëmë bërshështë të shumë mullë shumë. Po, unë e këmë thonë pa e menua. Po, dhe dikush tani... Se të thonë kretë misterive, zamur. Zamur, zamur, tani qaqështë. E komën si... Po, ma mirë se i tërhekë ma shumë andi edhe klientelin edhe kuferit. Dhe më të që shumë, mësi e shumë e dhanta. Kjo është e lirë, ma betë dhe i kom thonë, nuk ka mundësi me funksionu këtu se ta marim për dopsi edhe e këthejnë ndryshe njëz, dhe këpëton, po, të ne e vure kërë një trikat e herë të mira me atë grune vetë, tani apo të spiku më folet dhe që të këmë thonë që është po, se ka qenë pak, nuk është problem. Unë jam shumë normal i marë dësana, po jo krejt i marën shumë normal. Në momentin që shilët kjo, që shi respektan disa, mund mja marë për dopsi. Ushqimi që e gatuan mësë keqe Gjaviti. A, s'ka përvu asë një, asë. Do me dhe nuk e dhe në asë një. Mirë, po cili është ushqimi në shta që te e gatuan edhe nuk i pëlqen Gjavitit? A ka ndo një... Kër s'ka kryp, po në i thamë. Ja, kështu s'ka, veç mjë. Mirë. Vetia më e keqe që e ka Gjaviti? Jo, vë që bërë në vazë shpejtë. Bërë në desë ndalë, unë. A, përë. Unë shumë shpejtë. Dë më thonë, gjithë moj një, ti Albulena ajo që e prejtë Gjavitin. Po, ja, që është. Unë me greme, me ketë, me fustane, me fëmi, tre fëmi një bëjgotit, Gjaviti alo është të bëjgotit. Unë... Edhe të isha ti konkretë gotit. Edhe tashtë që kom marë këtu, për pak që më kanë vënu në diska, unë kom haru diska me bo. Ta shajtë në drejtë. E përse tush mu vënu, a tu të përqitë edhe greme dhe... Jo, a përse edhe që tu nazë, edhe që tu orë, edhe që ta, une du me vënu kada ka dalë edhe me vënu sakt, me ditë cilin jam të vënu, ose qka jam të doshtë me bërë. A të bënd kjo gjë nervës? Ja, jam su, ja. Ja, kam më dhe. Se me që jeti ma tip temperament, ma energjike, edhe kur e shef që kritë nga dalë, nga dalë, edhe në personi. Ja, veç i marë fëmine dhe shkejt e kjeri. One, kërë e këmë po që po vënu, në ka gjë shumë, ose të i regullu flokët ose diqka, e këmë thirë kolegun të emë dhe këmë thonë, më falë, rrëdhe një 15 minuta se nuk po mëj me ardhë. Në regullësht, edhe ata e kanë ditë. Kështu që, one marë si normal.
normal për mua është, s'është, më varet edhe çfarë takimi ki, normal. Kur e kina i takim ma me rëndësi, që është për punës e diçka që shumë ma me rëndësi, definitiv, edhe unë e qona ma herët, bërë në gati ma herët e sene. Mirë, një gjë pa të cilën nuk mund t'a kaloj ditën Xhaviti. Telefonin. Kësha thonë. Telefonin në nësë, po është bo pjesë për dishmërisë tonë, do me thonë, dhe gjësë të cili për neve, po besoj që pa telefon, asë në banjo. Ja, po, që me banjo, shumë. Ishtë të lujtë një lojtë, edhe ishku, ta është prek loja, edhe unë e hispëthiri se thash kë garantë është të këqyrë, se zakonisht të këqyrë në banjo. Edhe kur dole, a edhe anë thash po, pse, ta ka, po, kur gjithë të këqyrë telefonin, që ta thash s'kesh të këqyrë. Pa, dhe është i vestirë, për pak. Për pak, për pak. Për pak. Mirë. Unë e këqyrë futbol, kam pak, mara. Po, cila ka qenë puna e parë e Xhavitit? Në radio që ka ponu, jo, unë falë nga bova. Muzika o konë. Muzika, po se po. Në radio kërë kom në hi, o konë puna e dytë, edhe në studio kërë kom fillu, puna tretë. Realisht. Për muzikë, menova që... Ja, për ka haru, s'ki fa, se mati. Se mati. Po të s'po harron. A për punë? Se qërë e zakonisht këtë punën e muzikës, po. Disa nuk e logariti që është punë. E vërtet. E logarit pun, ata që shkan të 8 orë, punon në dikonë ose 6 orë, e të e, qashtu i të punu. Realisht të në kom punu edhe një pun tjetër e pas në pas, pas në haru. E më nësja pas ke tregu, po më duke ta një punjerës. Jo, po, po, se pas ka ditë. Ja, ja, po. Hajgore. Ja, po. Mirë, edhe radio, po më duke 5 vjetë ke punua, po... Po, edhe pjesa tjetër, të më në dhe dikonë, soj ka ardhë. 11 vjetë e gjysë, 12 vjetë gati, pjesën tjetër ta nga kom punu në televizion, në radio-televizionin Tema Ferizaj. Po. Mirë, me pytjet e përfundum, edhe tash e kemi një tjetër sfidë. Sfida radhës është kush nga ne, quhet loja për ndryshe, e që është në kuadër të rubrikës kushka. Do t'jeni të ndarë mes Atimurit atje, nuk do e shifni një një tjetërin, dhe pyqet që do të bëhen, përgjigjet keni me i bo për mes ngritjes së këpuzve. Do t'i keni dy këpuz, grus edhe të burrit, ne ja u japim ato këpuz, keni nevoj me i desht ju, ja të kështu që, kër është përgjigja për gruan, do më thonë për Albulenën këtë ras, ngritët këpuzaj gruas, kër është përgjigja për mashkullin, apo edhe burrin, ngritët këpuzaj e burave. Kështu që a jemi gati? A i kem? Ajde. Albulena me Xhavitin një në pozicionu, i kanë marrë vendet e tëne, këpucat i kanë ndorë, edhe po besoj që janë gati. Xhavit, apo në ndë gjënë? Po. Super. Xhavit, s'ki një më vojë mu frigua, që fëmë se pesho që... Se pesho që edhe atë punë e the me gjysë zëri, po më duket. Mësë për ju shosë që shka po më duhet. Mirë. Kush është më romantik? Peqaj që ta hajnë. Mirë. Kush është më qesharak? Qa po thu? Kush është më durimtar? Kush ka durim më shumë prej ju të dyve? Kush është më kokëfort nga ju të dy? Kush nga ju ankohet më së shumë të kur së mureni? Kush nga ju dhuron më shumë puthje? Që po thot? Po thot diçka krejt tjetër. A, po, nuk e... A, jonë të shpia. I dham ku janë që të... Xhavit, tëri tash nuk o qikini shumë përgjigjet e njëta. Po mirë, ma ndi ki pun këto të one në studio bashkë me Albulenën. Më fa ki pun me Albulenën, jo me mu. Kush nga ju ka dhënë puthjen e parë?
Kush nga ju është më lafazan? E kush nga ju është më përtac? Yes. Së po më konvenon, po. Mirë. Kush nga ju jep më shumë lavdata? Valla, unë e besoj. Unë e jo, valla. E kush nga ju duron më shumë dashuri? Ja. Të dytë, përgjigje njëjtë. Kush nga ju duron, jo, kush nga ju është më nervoz? Albulena a Xhaviti? Valla, veç me rastet caktume se... Në rost, caktume. Mirë. Kush nga ju bën më shumë panik? Panikqar. Kush nga ju është më ekstrovert? Do me thonë jo i mbyllon, po është më i hapur. Po besoj që është Albulena, se cek edhe ma herët. Kush nga ju është më koprat? Ja, unë e sena. Spretojnë e kur ti këna punë me përgjësi. Spesaj. Kush nga ju harron më shumë? Albulena a Xhaviti? Komunisën. E, po në garkesat. Kush nga ju është më i mirë në gënjeshtra? Kush gënjen më mirë? Ma lajtë që tashtë më ngushtë. Nuk ka përgjigje, do me thonë. Po arsenoni që të dy. Piqoj të dyja që letë kështohet të dikondri. Bravo, Prejqamet. Të dytë. Po mirë, Albulina nuk u përgjigje. Ja, ja. Edhe kush nga ju arsuetohet për t'i ikur marrë dhënjeve? Qëka i të folë, kush? Jo, me dhe që a bëhët puna, që a vetë. Se kote fundi nuk po bëhët puna. Po fëmijë, jesë pra lojnë. Ja, më sasi, ja. Gjusë ka birë, që këto ishin... A përgjën të ja? Ja, ja, heqë. E thash. Gjavit li i këpucët, edhe Albulena edhe bashkohoni këto të onë në studia. Thash, këshë përpritan. E bojmë edhe për mbyllin bashkët emisionit. Po thuni që fëmit për jënë, si arsye që ju të dy nuk po mundën i thjesht me pas edhe intimitet. Ta quajmë ashtu. Po ashtu. Jo shpes, po, nga njerë po. Do me thonë, asë njëri s'po gjeri një arsvetime për mi i këmarë të njeve, pytja. Jo, zë, ka blanë që usë me mujtë me bo. Këjtë vitin e Amazane. Unë për ta më ndryshë. Mirë, po ajo përgjigja kush gënjen më mirë, ti i ngrite dy këpuca, do me thonë, edhe për Albulena, më folja edhe për vete. Albulena nuk e ngriti asë njerën, do me thonë, si pas Albulenës, asë njeri, e ti pse po më interesën që avet të që... Po ti dush me gënyu se s'ki qarë, se du të mi thonë fëmijëve flani ma shpejtë. A, që atë s'u ka shku me. Këna më që më njësër herë. Po, ikni me flani sa ma shpejtë. Ta shpi herë kja bënë heron. Ja, po. Albulena, falim dirit shumë që ishi pjesë e rubrikës Kushkë. Falim dirit shumë Xhavet, shumë suksese pi uroj në të ardhmen. Kështu që ju mirë pres edhe herave tjera në këtë emision, sepse pa dyshem dhruat shumë energji pozitive. Faleminderit. Faleminderit edhe gjithë shikuesve të televizionit Dukagjini që ishit me ne deri në këto çaste. Ne do të jemi nesër në orën 22:30. Deri atëherë ju vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit Dukagjini. Natën e mirë.